Gjykata Rati Gjyqësor Tiranë, trup gjykues përbërë nga gjyqtarët Besnikoxha, Diana Pjera dhe Ariana Cacu, morën shqyrtim kërkesën e burgosit Rati Gjyqësor Tiranë në objekt gjykimi ndaj Pandeur, Andrea Prendi, Agim Lupa dhe Margaret Kuk. Gjykata gjatë hetimit gjyqësor dhe duke analizuar në harmonikë dhe të gjitha provat dhe të ligjit material dhe procedurë, projekt bindje se akuzën e prokurisë në ngarkim të Pandeurëve për vepër penale të vrasjes me dashje të thana cilësuese, ndaj dy ose më shumë persona nuk shëndon. Parasysh se nuk arrit të provosh të gjitha elementet e veprës penale objekt akuzës. Sfari, anë objektive e veprës penale. Prokuroria pretendoi që Pandeurët kanë konsumuar veprën penale me dashje. Vepra penale parashikuar nga nëni 79 kodit penal, për cilën ja nuk akuzuar të Pandeurët, kërkon domosdoshmërinë elementin dashje direkte. Pasi kjo vepër nuk mund të krijohet me dashje indirekte. Ky element i dashjes direkte nga provat e paraqitura në gjykim qartësisht nuk u provua se ekziston. Dhe në këtë rrethare nuk provohet akuza e prokurorisë në drejtim të Pandeurëve për këtë vepër. Gjykata në referencë të vendimeve të Kolegjeve të Bashkuara nuk mund të krijojë një akuzë të re për Pandeurin tek faktet dhe pretendimet e parashtruara nga organi akuzues për të cilat nuk është hetuar nga ky organ. Në këtë kushte gjykata mund të ketë vendimi për çështjet akuzës së ngritur dhe faktit nëse provohet ose jo. Ky akuzë nuk mund shpreh për faktet dhe kuptimet e pahetuara nga prokuroria ndaj këtyre dy Pandeurëve. Gjykata së dytë, gjykata në marrjen e këtij vendimi ka parasysh vendimin datë 25/8/2009, gjykatës së Strasburgut kundër Italisë dhe respondencën e kësaj gjykate në sfatin të Konventës Evropiane të Drejtave të Njeriut dhe në mënyrë të veçantë nëni 2 të kësaj e drejta e jetës. Gjykata sqaron se respondenca e gjykatës së Strasburgut është bazë ligjore dhe detyrueshme për gjykatën shqiptare në bazë të kushtetutës së Shqipërisë. Së tretë, akuza e ngritur nga prokuroria në ngarkim të dy Pandeurëve nuk qëndron, duke pas parasysh dhe institutin e mbrojtjes së nevojshme, detyrimet ligjore të punëve të gardës së Republikës për mbrojtjen e institucioneve dhe personaliteteve zyrtare që kanë mbrojtur. Si përfundim, gjykata vendosi. Deklarimin e pafajshëm të Pandeurit Andrea Pjera Prendi për veprën penale të vrasjes. Si thonë? Të vrasjes me dashje të kryer në mënyrë të rrezikshme për jetën e shumë persone, parashikuar në anën 79/E të Kodit Penal. Heqjen e masës sigurisë nga vetë shtëpia ndaj këtij Pandeurit. Deklarimin e pafajshëm të Pandeurit Agim Zarit Lupo për veprën penale të vrasjes me dashje në rrethana tjetra cilësuese të kryer dy ose më shumë persona, parashikuar në anën 79/E të Kodit Penal. Urdhërohet lirimi i tij menjëherëshëm. Deklarimin e pafajshëm Pandeurit Margaret Jani Kume për veprën penale të veprimit që sqimon zbulimin e vërtetës, parashikuar në anën 301 të Kodit Penal. Shpenzimet procedurale siç janë bërë kundër këtij vendimi në takim rreth 10 ditëve duhet të marrë asnjë gjykatë në apel. Sa të gjykimit e kërkon.